Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres paralajmëroi udhëheqësit botëror se mos ndëshkimi pa barazia, pa qartësia, po krijojnë një botë të paqëndrueshme ku një numër në rritje i shteteve besojnë se mund të kalojnë pa u ndëshkuar. Nuk mund të vazhdojmë kështu, tha ai gjatë debatit vjetor të Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s, ku po marrin pjesë president, kryeministra, monark dhe udhëheqës të tjerë. Duke përmendur thellimin e ndarjeve gjeopolitike, luftrat, ndryshimet klimatike e armët bërthamore, ai tha se njerëzimi po shkon drejt të paimagjinueshmes, një fuqi baruti që rrezikon të përfshijë botën. Por Guterres shtoi se sfida që ne përballemi mund të zgjidhet nëse komuniteti ndërkombëtar përballet me rreziqet e paqëndrueshmërisë, pabarazisë, padrejtësisë dhe mosndëshkimit, që sipas tij minojnë ligjin ndërkombëtar dhe parimet themelore të OKB-s. Nisja e takimeve të udhëheqësve botëror në OKB po ndodh në kohën kur në botë janë rritur ndarjet, po zhvillohen luftra në Gaza, Ukrainë dhe Sudan, dhe ka rrezik për një konflikt më të gjerë në lindjen e mesme. Në fjalim, Guterres paralajmëroi se Libani, ku Izraeli ditëve të fundit ka kryer sulme vdekjeprurëse ajrore, nuk duhet të shndërrohet në një Gaza të re. Ndërkaq, gjatë fjalimit në samitin e së ardhmes të mbajtur të dielën, ai tha se konfliktet në lindjen e mesme, Ukrainë dhe Sudan, por dhe sistemi i sigurisë globale, po kërcënohen nga ndarjet gjeopolitike dhe zhvillimet e armëve të reja. Në punimet vjetore të OKB-s merr pjesë dhe presidenti amerikan Joe Biden, që me gjas do të jetë pjesëmarrja e tij e fundit në skenën botërore. Ambasadori amerikan në OKB u tha gazetarëve javën e kaluar se në punimet e OKB-s Shtetet e Bashkuara të Amerikës do fokusohen në dhënien fund të luftrave në botë.